Nxënësit e shkollave fillore të komunës së Kërçovës sot të filluan vitin e ri shkollor, i cili pas një periudhe të gjatë do të ndiqet me prani fizike. Drejtorët e shkollave të këtushme fillore kanë njoftuar se janë marrë të gjitha masat mbrojtëse nga pandemia për zhvillimin e mësimit me prani fizike. Rahim Pinjolli, drejtori i shkollës Sande Shterioski të Kërçovës, për televizionin Nuskana thotë se janë siguruar të gjitha kushtet për mbajtje në mësimit me prezencë fizike, duke i respektuar masat mbrojtëse nga virusi korona të vendosura nga institucionet e relevante, dezinfektimi dhe aerosia e ambienteve shkollore, distanca fizike dhe matja e temperaturës para se nxënësit të hynë në ambientet e mësimit. Sot nisëm me punë të mbarë. Të gjithë nxënësit dhe të profesorit u paraqiten në shkollë. Shkolla jonë, si për herë edhe këtë vit, ka bërë disa protokole për ngrumbullimin e nxënësve në shkollën tonë, për hyrje në përklasa dhe për hyrje në për dyret kryesore të shkollës. Shkolla jonë, shkolla qendrore, ka tre hyrje që i ka vendosur të gjitha në funksionim, ku e i ka pranuar të gjitha nxënësve sipas një protokolli dhe një orari që i ka bërë para pregatite, ku më parë kanë qenë të informuar edhe nxënësit edhe prindrit. Shkolla jonë kryesisht do të punoj me dy ndërrime, edhe atë do të filloj nga ora 8 me mësim, ndërrimi parë dhe ndërrimi dytë do të filloj nga ora 14:30 duke lënë një hapësirë që të mund të midis në dy ndërrimeve, që të mund të pastrohen dhe të bëhet aerosia e klasave. Duke marrë parasysh pozimet dhe protokollet e qeverisë dhe Komisionit për smundje infektive të Republikës së Maqedonisë së Veriut, ne tentojmë me çdo kusht të plotësojmë këto kushte. Gjithashtu edhe shkolla jonë ka bërë disa protokolle ku gjithsesi do t'i pranojnë të nxënës duke formuar edhe kujdestarin të shtuar të arsimtarve dhe të punësuarve në shkollë, duke i pranuar nxënës dhe duke matur temperaturën, bën dezinfektimin e duarve, dezinfektimin e hapsirave dhe kështu me ratë. Ka mundësi në këtë shkollë për shkak se kemi tre hyrje dhe shkolla është në tre katëse, kështu që të mos mund të përputhen nxënësit që mësojnë në një katë me nxënësit e katit tjetër dhe kështu me radhë. Gjithashtu kemi organizuar edhe në kohë e pushimeve që të mos mund të grumbullohen nxënësit, por pushimet i bëjnë në për hapësirën e shkollës, oborrin e shkollës të ndarë, do të thënë në tre pjesë të ndarë. Vitin e ri shkollor sot e filluan edhe nxënësit e shkollave të mesme, por ndryshe nga filloristët, gjatë javës së parë, ata mësimin do ta ndjekin nga distanca. Duke pasur parasysh gjendjen e rënduar me virusin korona, shtabi i krizës dhe komuna e Kërçovës i kërkuan Komisionit për smundje infektive zhvillimin e mësimit online për nxënësit e shkollave të mesme dhe kjo kërkesë gjeti mbështetjen e organeve kompetente që mundësojnë mbajtjen e mësimit nga distanca, vetëm për javën e parë të vitit shkollor.